Zoti Meta, si shikoni lëvizjet e fundit të zotit Nano dhe të zotit Rama, ata kanë zhvilluar një takim kokë më kokë pak ditë më parë, i cili është ndjekur nga një urim zyrtar i zotit Nano, ku me së tjerash do më lejoni që citoj vetëm një paragraf të shkurtër, kur zoti Nano uron PS-n për fitoren, e cila sipas tij do të garantoj rilindjen e pakthyeshme të Shqipërisë Europiane pa deformimet e pseudoaleancave të deridjeshme, duket si referohet LSI-së. Ndaj doja një koment nga ana juaj pikërisht për këto lëvizje. Mos prisni nga unë të merrem as me rilindësa, as me pseudorilindësa. Ua kam thënë dhe dëgjojni këtë fjalë dhe mbajni mend mirë. Në 25 qershor do të votohet për ndryshim historik për 20 vitet që vinë, jo për të kthyer 20 vjet pas.